Fushatë As në fund tash ta dëshmoj pse, se signali ma i madh për mu që Vjosa nuk do të jetë presidenta është vetë Vjosa, e cila e ka nuhatë, se është nga nuhatëset më të mira politike në Kosovë. I nuhatë gjonat, edhe ajo tha që une do rreshtohem politikisht, do më thonë zgjedhjet e ardhshme, e tha kështu, do dalë në fushatë. Kjo len me nënkuptu që Vjosa e ka nuhatë që nuk do jetë presidente. Por, acarim të marrëdhënieve ka pos edhe me Donika Gërvallën, presidentja, e lemo me Albinin, dhe fare në fund dëshiroj të them diçka ty edhe në liderëve politik të opozitës. Arsyeja bazë pse Albin Kurti ka fitu kaq shumë janë vetëm dy faktorë. Data 28 dhe aftësia e tij magjepse e një falltori që arriti me bind elektoratin që fajtori numër 1 i 9 mujve bllokada është Lumir Abdixhiku. Kaq? Mirë, kur po flasim në fakt, Xani, se the që në fakt edhe ti edhe Zeka thatë në një moment që opozita duhet të qëndroj në sallë. Jo, unë thash jo. Në fakt po, ti the që